Kosovë, më shumë gjasa për president apo për zgjedhje. Gjasat ekzistojnë, por ato janë të kufizuara, kështu i komentojnë mundësitë për arritjen e një marrëveshje politike për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës, përfaqësuesit e shoqërisë civile Mexhide Demolli nga Lëvizja Fol dhe Emira Brashi nga Demokracia Plus. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, udhëheqës së lëvizjes vendosjen në pushtet, zhvilloi këtë javë një takim me udhëheqësin e Lidhjes Demokratike Lumir Abidxiku dhe paremëroi bisedime me udhëheqësin e Partisë Demokratike të Kosovës. Kurti dhe Abidxiku deklaruan pas takimit se nuk kanë arritur ndonjë marrëveshje, por thanë se do t'i vazhdojnë bisedimet për të shmangur zgjedhjet e reja parlamentare. Radio Evropa e Lirë kontaktoi zyrën e kryeministrit Kurti se çfarë pritjesh ka nga këto bisedime. Zëdhënësi i Partisë Demokratike të Kosovës Faton Abdullau konfirmoi se kreu i kësaj partie më të madhe opozitare Bedri Hamza do t'i përgjigjet ftesës së Kurtit kur të specifikohet propozimi. Ky konkretizim do na ndihmonte që ne të shqyrtonin atë nga organet tona më të larta, për shembull në Këshillin Drejtues të PDK-s, dhe pastaj për shqyrtim të dalim me përgjigje konkrete, tha Abdullau. Kurti duhet sigurojë mbështetjen më të gjerë të anëtarëve të Kuvendit të Kosovës deri në 28 prill, afati caktuar nga gjykata kushtetuese për zgjedhjen e presidentit. Nëse nuk arrihet marrëveshje, Kosova do të shkojë edhe një herë në zgjedhjet parakohshme, të cilët duhet të mbahen brenda 45 ditësh.